Prej 3 vitesh në kërkim për dy plagosje një 21 vjeçar përdorues i lëndëve narkotike lëvizte i lirë me armë. Bëhet fjalë për Aleksander Mehmetajn, i cili në shtator të vitit 2020 plagosi një 45 vjeçar të zonës Astirit në Tiranë, pasi e kritikoi se po konsumonte kanabis në shkallët e pallatit. Ai është kapur pothuajse një vit më vonë pranë shkëmbit të Kavajës, ku lëvizte i lirë me armë në Brez. Burimet policore bëjnë të ditur se rreth orës 1:30 të premtes, në lagjin numër 13 të shkëmbit Kavajës, kanë bërë të mundur kapjen e 21 vjeçarit, për të cilin kishte dy urdhra arreste për ngjarje të ndodhura më parë. Gjatë arrestimit aty u gjet një pistolet dhe disa celular. Ngjarja e parë ka ndodhur në korrik të vitit 2018, ku Mehmeta ka plagosur një tërim me armë zjarri në zonën e Durrësit, ndërkohë që më vonë kishte marrë një apartament me qira në Tiranë. Edhe pse ishte në kërkim prej 2 vitesh, në vitin 2020 ai plagosi një tjetër person. Konkretisht në 27 shtator të vitit 2020, Mehmeta plagosi 45 vjeçarin Spartak Beqaraj. Ky i fundit kishte debatuar disa ditë më parë me Tiranën, i cili pinte ashash në shkallët e pallatit. Pas këtij debati, Mehmeta e ka pritur 45 vjeçarin dhe e ka qelluar me pistolet në këmbë, por që nga muaji shtator, policia nuk kishte arritur të binte në gjurmët e tij. Tashmë ai akuzohet për vrasje të mbetur në tentativë në dy raste dhe armbajtje pa lejë.